brëma jemi në Newsline, unë jem Vjol Gjafaj, në vijim do t'jemi bashk. Berlini bën apel që Ballkani Perëndimor të antarsohet sa më parë në bashkimin Europian. Ministra jashtme Gjermane tha se vendet aspirante duhet të plotësojnë reformat e kërkuara, por bashkimi Europian duhet që të mbaj sa më parë premtimin dhe të hedh hapa për zgjerimin. Ministra Gjermane tha se bashkimi Europian nuk mundet që të përballoj një zonë gri në mes të Europës. Për Gjermaninë, integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është i domosdoshëm. Në një përpjekje për të ruajtur sigurinë evropiane, ministrja jashtme gjermane Annalena Baerbock e sheh pranimin e vendeve të rajonit në Union si vendimtare, duke marrë shkas edhe nga lufta e vazhdueshme ruse në Ukrainë për gati 2 vjet. Në një botë në të cilën krizat dhe konfliktet po afrohen në fqinjësinë e afërt të Evropës, ne kemi nevojë për një bashkim evropian që do të veprojë shpejt dhe me vendosmëri. Vendet e Ballkanit Perëndimor përkasin plotësisht bashkimit evropian. Kjo nuk është një frazë boshe, por për interesat tona të sigurisë në Ljubljanë, në Berlin dhe në mbar Europën. Sipas diplomatës gjermane, bloku evropian nuk mund të përballojë të ketë aktualisht një zonë gri dhe për këtë arsye kërkon reforma më të fuqishme për zgjerimin. Duke pasur parasysh imperializimin rus, Bashkimi Evropian nuk mund të përballojë asnjë zonë gri në mes të Europës. Së bashku me Slovenin, ne po punojmë në reformat në Bashkimin Evropian për të vendosur rrugën për një union të zgjeruar. Progresi në politikën e zgjerimit dhe reformat e brendshme të Bashkimit Evropian duhet të ecin paralelisht. Kjo kërkon reforma të nevojshme në vendet që duan të bëhen pjesë e familjes evropiane, por Bashkimi Evropian duhet ta mbajë fjalën dhe të ndërmarr hapat e ardhshëm në procesin e zgjerimit kur të plotësohen kushtet. Të gjashtë vendet e Ballkanit aspirojnë të antarsohen në Bashkimin Evropian, megjithatë janë në faza të ndryshme. Unioni është tashmë në negociata me Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Serbinë dhe Malin e Zi, lidhur me antarësimin e tyre. Bosnjë dhe Hercegovina konsiderohet kandidate, ndërsa Kosova kandidate potenciale. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ishte për një vizit zyrtare, Lulzim Basha ka dënuar sulmet e Sali Berishës ndaj SPAK dhe ndaj drejtësisë, ndërsa në Tiranë Kreshnik Çollaku ka vlerësuar dhe Argita Berishën si më racionale se jati, por gjithsesi e sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara. Askur Sali Berisha u shpall nën hetim për korrupsion më 21 tetor e as për sulmet e tij të vazhdueshme ndaj drejtësisë, e posaçërisht ndaj SPAK-ut, Lulzim Basha nuk ka reaguar as edhe një herë në mënyrë të drejtë për drejtë. Ai në reagimet e tij të pakta ka përsëritur tezat të përgjithshme se SPAK duhet të mbështetet. Reagimin më të drejtë për drejtë me sa duket e ka lënë për këtë vizit që po kryen në SBA, e para që pas rikthimit të tij në krye të PD-s më 29 korrik. Pa e përmendur emrin e Berishës, Basha në takimet e tij në SBA, thotë se SPAK ndodhet nën sulme dhe tentativa për ta politizuar, referuar këtu deklaratave të vazhdueshme dhe të ashpra të kreut të rithemelimit, që ka cilësuar SPAK-un si struktur kriminale dhe nën urdhrat e Edi Ramës. Të papranueshme sulmet ndaj sistemit të drejtësisë dhe veçanërisht SPAK-ut që vijnë nga subjektet të tij apo tendencën për të politizuar SPAK-un përmes tentativës për të përvetësuar punën e tij nga aktor politik. Këtë Basha e ka shprehur në takimin me drejtorin për Europën Qendrore dhe lindore të Institutit Demokratik Amerikan, Robert Benjamin. Ndërsa në takimin me kongresmenin French Hill, Basha shprehur se si kryetari i PD-s mbështet plotësisht drejtësinë për të goditur korrupsionin në nivel të lartë. Partia Demokratike të shtunën ku reagoi për kuvendin e Berishës, shmangu Argita Berishën, prezencën dhe ngjitjen e saj në podiumin e organit më të lartë. Por në studion e ABC News, nën kryetari i PD-s Kreshnik Çollaku tha se Argita Maltezi do të ishte më racionale se jati në krye të PD-s, por tashmë edhe ajo është nën sankcione nga SBA. Para 10 vjetësh do të ishte një situatë tjetër. Sot është në antikoh për shkak të sankcionimeve, për shkak të përçarjes së thellë dhe për shkak të kuotave shumë të ulta që rithemelimi dhe foltorja arritën të mbrinë në vend mbas gjithë asaj çfarë ndodhi. Kështu që ata do ta shikoja më racionale sjelljen mbas rithemelimit, në raport edhe me PD-n zyrtar, në raport me opozitën, por vështirësia më duket e momentit pasi koha nuk është më në favor siç mund të ishte vite më parë. Në këtë situatë, kur Berisha edhe pse i shpallur në ngrat avion të mbaj Seline të bëhet pjesë e garave elektorale, Çollaku u shpreh se PD-ja nuk mund të bashkohet. Ndërkohë si pas ti, sfida më e madhe e Partisë Demokratike është të bashkoj votën demokrate.
Në Shkodër, kryeministri Edi Rama është takuar me qytetarë, këta të fundit e kanë falenderuar për ndërhyrjet që qeveria po bën në qytet. Mes batutave ai u tha se kishin qenë në rrugë të gabuar dhe se qeverisja socialiste do t'i fuste shkodranët në një borxh të madh moral. Bashkë me Benet Becin, kryeministri u njohë edhe me projektin për transformimin e zonës së njohur së Zdrales. Poshtë është liri demokracie. Lartë është socializm. Kryeministri nisi ditën me një shëtitje rrugëve të Shkodrës për të parë nga afër se si po punon kryetari i parë socialist. Do të patitën me bëve një unifikim të shanë. Para, duhet një projekt i unifikum. Në të pakë kështu në Shkodrë. Jam tu ashtu. Të më rrëzë e me shumë. Këtë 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 shpa emocionit. Jo, ali të lërën. Janë hovan. Se së njef mirë. Njef shumë mirë. Si qërë që ke fitu? E pesëm kam kënë? Se e një të mërë kërë shumë të darë. Jo, më shë gjë që kam fitu unë, shë gjë që po fitoni dhe ju. Jeni shumë kafe me mqit, po tani jam i zonë, po. Më pas, Edi Rama shkoi në zyrën e Benet Becit, për të parë projektin se si do transformohet Zdralja, një zonë e njohur po aq, edhe për problemet e tregut të saj. Për hirë vërtetës do të thot një gjë e ndotur, fjala Zdralja, dhe është pak ironia e vizionit të ri që të ta kthejnë në diçka të bukur dhe shumë të jetueshme. Edhe aktivitetet që janë aty marrin tjetër vlerë, të duhet arë të prizonit, se ajo është ideja, si që ndodhë me arena kontare, që gjithë zona ka marrë. Ajo që aktivitetet ekonomikë që zhvillohet brenda stadiumit, i jep stadiumit mundësi të tjetë qëndër qyteti, jo tjetë një cepa tje që shkërë. Jo, këna e maksimizon të dyja këtë, pra edhe aktivitetin e stadiumit, edhe atyrë që një stadium për një kësishë dhe tregët e tyrë. Qeveria thot se në vetëm këto 4 muaj, që sapo e ka marrë drejtimin e bashkisë Shkodër, i ka akorduar asaj 20 milion euro investime. Për folur për zhvillimet politike, vetëm pas pak do të kemi në studio zotin Blendi Klosi, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste. Shohim të tjera zhvillime, Departamenti Amerikan i Shtetit ka shpallur non grata ish zëvendës kryeministrin Maqedonas Koço Anjushev në reagimin zyrtar, citohet se ndalimi për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u vendos për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion. Departamenti Amerikan i Shtetit sanksionon një tjetër zyrtar të lartë nga Ballkani Perëndimor që lidhet me korrupsionin. Në listën e zezë të Washingtonit këtë martë të shtuar ish zëvëndës kryeministri Koço Anjushev. Referuar deklaratë zyrtare të Departamentit Amerikan të Shtetit, Anjushev është i papërshtatshëm për hyrje në SBA për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion. Ndërsa shërbente si zëvëndës kryeministër, Anjushev abuzoi me detyrën e tij zyrtare për të përfituar për interesat e tij private të biznesit, duke minuar besimin e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut në institucionet e tyre qeveritare dhe proceset publike. Hapi i sotëm tregon se Shtetet e Bashkuara qëndrojnë pranë atyre në Maqedoninë e Veriut që kërkojnë llogari nga zyrtarët e korruptuar publik. Departamenti i Shtetit gjithashtu ndalon gruan e tij dhe dy fëmijët që të hynë në Shtetet e Bashkuara. Anjushev ishte zëvendës kryeministër nga viti 2017 deri në vitin 2020 në qeverinë e udhëhequr nga Zoran Zaev. Koço Anjushev ka qenë në listën e vitit 2013 të Forbes për personat më të pasur të Maqedonisë. Por më pas ai u akuzua për afera korrupsioni. Koço Anjushev akuzohet se ka abuzuar me vendimin e qeverisë për zvoglimin e tarifës doganore për bateritë e litiumit. Ai ka qenë në konflikt interesi sepse përfitonin kompanitë e tij. Me këtër në studio dhe do të rikëthemi të zhvillimet politike, se këndër e anonqova, në studio më është bashkuar zoti Blendi Klosi, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste. Mirë mbrëma, zoti Klosi. Mirë mbrëma, faleminderit ju. Keni bërë mbledhje të shpeshta të forumeve të partisë. Disa herë keni mbledhur dhe asamblen këtë vjesht dhe ditën e premte do tjetë edhe Kongresi Partisë Socialiste. Ndërko, zgjedhjet në fakt janë pas një viti e gjysmë. Pse gjithë ky angazhim
Mund kemi ndonjë surpriz nga e premtja, duke se angazhim para zgjedhor. Jo, është fakt jeta normale e Partisë Socialiste, e cila gjithmonë edhe pse në vitet e fundit, në dekadën e fundit ka pasur vetëm fitor, gjithmonë ka treguar që mbas çdo fitore rigjeneron veten e saj, përpiqet gjej problematikat, ato çfarë duhet rregullohet, çfarë duhet përmirësohet. Dhe kjo ka ndodhur edhe kësaj radhe mbas zgjedhjeve të pushtetit lokal, ne kuptuam që realisht kemi forcë shumë madhe në gjithë territorin, forcë e cila fitoi 54 nga 61 bashki të vendit, qeverisë në shumicën dërmuese të bashkive, pushtet qendror, pushtet lokal, por ky nuk është i vetmi, domethënë tregues që ne jemi të gatshëm fitojmë zgjedhjet e ardhshme të 2025-s. Ne duhet të jemi parti e madhe, jemi parti e fortë të organizohemi për të qenë të gatshëm për të fituar përsëri 2025-n. Dhe kjo në fakt është edhe thelbi asaj çfarë ka ndodhur gjatë këtyre dy muajve të fundit. Jemi përgatitur, kemi takuar të gjithë antarësinë e Partisë Socialiste, antarët e Asamblesë Kombëtare, asamblet e zgjeruar në të gjithë Shqipërinë, pra kemi takuar gjithë drejtuesit e Partisë Socialiste për të folur se çfarë ne duhet bëjmë në periudhën vazhdim, periudha nga Kongresi i 8 dhjetorit deri në Kongresin e pranverës, që është Kongres zgjedhor, do të jetë një periudhë intensive pune ku duhet të rienergjizojmë gjithë strukturën e Partisë Socialiste, për që në gatshëm jo vetëm për të fituar 2025-ën, për që në gatshëm për të vazhduar jetë gjatësinë tonë. Kemi vendosur tashmë që do të mundojmë fort për që një parti e fort, e strukturuar, një parti vitale, një parti fituese, por një parti që profeson edhe për çon interesat e qytetarëve. Ditën e premte, çfarë do të presim nga Kongresi? Do të keni ristrukturim të partisë përveç se do të bëhet dezyrtarizimi juaj si sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste? Do të ketë një kongres arritjesh dhe një kongres diskutimi, një kongres ku do të shpalosim edhe problematikat e organizimit brendshëm të jetës Partisë Socialiste dhe çfarë do bëjmë në vazhdim për të fuqizuar strukturën tonë, por njëkohësisht bashkë me të do të ketë edhe një analizë të plotë të atyre çfarë kemi bërë në qeverisë e vendit, reforma që kemi realizuar në këto 10 vite qeverisje qendrore dhe çfarë presim që të realizojmë nga në më pastaj. Pra, kush janë pikat kryesore mbi të cilat ne bazojmë forcën tonë për ta përmirësuar atë, për t'ia treguar në radhë para antarësisë Kongresit e më pastaj gjithë qytetarëve shqiptar dhe për të filluar përgatitjet, siç e thash, për periudhën për zgjedhjet e ardhshme, kur do ato qofshin, por padyshim zgjedhjet e 2025-s duket sigurisht një vit larg, por një vit për i partitë të mëdha si Partia Socialiste, i parti që kërkon të marrë mandatin e katërt, janë shumë pak, një vit është shumë pak për të përgatitur. Kështu që ne qartazi po përpiqemi të strukturojmë veten tonë për që të gatshëm të fitojmë. Po në kuadër të zgjedhjeve, keni në plan të keni edhe ndryshime të bëni më saktë, ndryshime të drejtuesve të qarqeve? Jo, nuk besoj që është momenti që dhe në kongres të diskutohen këto. Këto janë problematika që diskutohen në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste. Do të ketë fakt një pasi kemi bërë një analizë shumë të mirë dhe mendoj që shumë të diskutuar brenda gjithë strukturës sonë, kemi tashmë disa shtylla një platforme rienergjizimit të strukturës organizative të partisë, cilat synojnë që të krijojmë një ambient të mirë të brendshëm brenda vetes sonë, të japim jetë gjatësi Partisë Socialiste, të japim jetë gjatësi strukturës sonë organizative, duke filluar që nga organizata bazë, të kërkojmë të punojmë tek Indit, të punojmë tek qeliza strukturore e partisë sonë, pra të organizata bazë, të jetë ajo është sa më tepër përfaqësuese, por njëkohësisht duke u përpjekur që të krijojmë edhe një atmosferë pune brenda gjithë hallkave të partisë. Dhe ajo që një nga pikat e rëndësishme do të punojmë fort gjatë vitit në vazhdim dhe që do të jetë një detyrë e rëndësishme jona është të hapim strukturat e partisë, të krijojmë forume të hapura në pranë çdo forumi politik të Partisë Socialiste, ku të kemi mendimin jo vetëm të antarësisë sonë, ku të kemi mendimin jo vetëm të atyre që na votojnë, po të vendimin e qytetit. Pra, çdo bashki do të ketë në strukturën e saj organizative në asamblet e zgjeruara të partisë bashkisë, do të ketë forumet për opinionin e qytetit, për mendimet e qytetit, për gjëra që i takojnë qytetit, ja thotë Partisë Socialiste, dhe shpresojmë shumë që kjo punë të krijojë një atmosferë edhe më të, le të themi, pranueshme
nga ata që na votojnë, na mbështesin. Dhe pse jo, si që e kemi thënë shpesh në takimet e fundit, ne nuk merremi asfare me opozitën, por ne merremi me hallet dhe shqetësimet e qytetarit. Pra, një mënyrë për të thithur këto shqetësime, do të jenë dhe forumet e hapura të Partisë Socialiste. Çfarë do të thotë kjo që nuk merremi me opozitën? Nuk do merreni as me opozitën, me ato çka është duke bërë në sallë parlamenti, i cili tashmë prej javësh, vetëm sallë parlamenti nuk është më. Për sa i përket funksionalitetit, ka tym, ka flak, ka të shtyra, ka të shara, çfarë nuk ndodh në atë sallë përveç asaj që duhet të ndodhë, një seancë normale parlamentare. Do merrni masa për këtë që t'i kthehet normaliteti të parlamenti dhe në fund fare edhe ne të marrim vesh se çfarë po bëhet, për shkak është e njëjtën buxheti. Seanca e parë e buxhetit kaloi pa u marrë vesh asnjë gjë. Jo, më qartazi e thoni që ajo nuk është një seancë parlamentare, pra mund të ketë emrin sallë parlamentit, po ata nuk e mendojnë se është kjo detyra, ja i vënë zjarrin karrigeve. Pra do në janë veprime që s'kan lidhe fare me jetën parlamentare, kështu që nuk mund na kërkojnë, nuk mund të kërkohet Partisë Socialiste që të gjejë rrugën Partisë Demokratike. Shikoni, edhe aty janë vetëm tre veta që janë si më aktivët, janë ata përvojësuesve më të flakë të Foltorës, po nuk ka asnjë frymë opozitare, nuk krijojnë asnjë moment as brenda vet grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kështu që mos ja kërkoni Partisë Socialiste që të edukojë kolegët e opozitës, ne natyrisht nuk na pëlqen që ajo sallë të jetë në atë situatë, por edhe nuk është zgjedhja jonë, është zgjedhja e Partisë Demokratike dhe ne në atë sallë, nëpër këto studio, në terren, ne shkojmë për të folur njerëzve, për të folur qytetarëve, për të bërë politikë nëpërmjet fjalës. Po pra, nuk bëhet dëgjuar. Jo, ne ato çfarë kishim për të thënë për buxhetin, ne i thamë në të gjithë Shqipërinë, ne prandaj duke devijuar dhe nga ajo çfarë ndodh në parlament, ne e bëm dialogun tonë me shqiptarët për buxhetin gjatë gjithë periudhës buxhetit. Ne shtym kongresin nga 4 nëndori, datë përcaktuar, në 8 dhjetor, vetëm sepse ishte një periudhë diskutimit të projekt buxhetit për të folur se çfarë projekt buxheti i ri ka për të realizuar, kush janë arritjet tona. Diskutimet te grupi parlamentar të Partisë Socialiste janë bërë në sistemin online, padyshim jo ashtu siç do duhet të ishte, por janë realizuar. Çfarë do të thonë, diskutimet e qeverisë tashmë do bëhen vetëm jashtë sallës së parlamentit? Jo. Pjesa e opozitës që është në sallë është duke krijuar atë situatë, ka bërë të qartë që kjo është zgjedhja e tyre. Kjo është zgjedhja e tyre dhe jo zgjedhja juaj cila është. Zgjedhja jonë është që ne të realizojmë detyrat tona, të vazhdojmë dialogojmë me qytetarët, shpalosim programin, problematikat tona, të shkojmë në sallën e parlamentit, të votojmë ato çfarë kemi për të votuar, të votojmë ligjet që vjen qeveria apo ligjet që vijnë nga kolegët deputet. Pra, ne të mbajmë në funksion parlamentarizmin shqiptar nëse në detyrën e tij funksionale, pra të bërjes së miratimit të ligjeve. Pastaj, për sa i përket debatit me opozitën, është një gjë që duhet ndodhi, padyshim, po është një zgjedhje atyre, në mungesë të argumentit, mungesë të forcës, mungesë të leadershipit, mungesë të programit, mungesë të alternativës në fund fundit, kanë zgjedhur të ndezin flagadan. Flagadanët i pam pardje në stadium, ka plot, nuk është një meritë e madhe, ndezhë si flagadanësh, e bëjnë shumë trinje dhe adoleshen stadiume, bëjnë edhe disa kolegë të Partisë Demokratike, është zgjedhje. Pra, ne i drejtojmë i qytetarëve duke folur, duke diskutuar, duke bërë reforma, duke miratuar ligje, duke konsumuar kohë për të folur me ta. Ata e konsumojnë atë mundësi që kanë për të bërë opozit, duke djegur karriket e parlamentit. Është një zgjedhje. Mos kërkoni që s'ka zgjidhje, do presim kur qetësohet Berisha vetëm të tjerë. Po, nuk mendoj që do të ketë një qetësi shpejt të grupit tyre, pasi problematikat nuk kanë lidhje me sallën e parlamentit. Problematikat kanë lidhje me drejtësinë, kanë lidhje me problematikat që Berisha ka vetë, kanë lidhje me problematikat që grupi i Partisë Demokratike tani tashmë ka brenda vetes saj, dhe janë shumë pak lidhura me çfarë ligje miratohen parlament. Ju e thatë shumë drejt, buxheti është nga pikat më, le të themi, më të rëndësishme të jetës parlamentare. Në një vit parlamentar, buxheti është kulmi i diskutimit parlamentar, në vite në parlament harxhohen me orë të tëra, me ditë biles diskutimi i buxhetit në parim, ku të gjithë deputetët flasin në këndvështrimin e tyre, në problematikat e zonës tyre, në atë çfarë mendojnë thonë për këndvështrime ndryshme. Opozita ai ka nga ditët e forta parlamentarizmit diskutim në buxhetit, ku duhet cilë amendamente, diskutoj projekt ligj, të diskutoj projekt buxhetit, të mendoj si mund të bëjnë ata ndryshe që njerëzit dëgjojnë. Ndërkohë që ne flasim dhe themi ato që ne mendojmë se do të bëjmë,
ata djegin salën. Pra, kjo është alternativa atyre, nuk tani mos kërkoni që asta gjykojmë, është një mënyrë të bërit opozit. E kanë zgjedhur, faktet dhe dëshmit janë shumë të këqija për ta, humbja e vazhdueshme në zgjedhje i ka bërë që tjenë gjithmonë e më keq, po kjo është zgjedhja atyre, mbase me këtë zgjedhje mendojnë se mund të krijojnë më shumë solidaritet në një grup caktuar votusësh, dhe kjo është zgjedhje, nuk është qëndrim i gabuar, nuk është një qëndrim në nxitim, nuk është një qëndrim i një revolte. Se po të kishte revolt, dakord e kuptoj një moment shpërthimi, po ajo është një qëndrim, ka një qëndrim. Mendojnë se mund të marrin më shumë vota, se ne aty flasim jo për të mbushur dash mendjen njëri tjetrit. Ne në parlament flasim për të na dëgjuar njerëzit. Ne flasim, ata djegin karriget. Nëse qytetarët shqiptar kanë arritur momentin që duhet mendojnë se ata që djegin karriget janë për të marrë karriget e qeverisjes, për një vit kemi garën dhe përballjen elektorale, do shikojmë se çfarë do gjykojnë njerëzit, por pak muaj kanë kaluar nga 14 maj kur patëm garën e pushtetit vendor dhe pam që përgjigja e qytetarëve ishte radikale kundër kësaj mënyre të bërit opozit. Mos kërkoni nga ana jonë që të përcaktojmë mënyrën se si opozita do të bëjë detyrat e saj edhe fakt strategjinë e saj politike. Ka një strategji, bën kongres, ne do bëjmë kongres në datën 8, ata e bën kongresin në datën 2, vendosën që do të zgjedhin këtë mënyrë për të bërë opozit. Është zgjedhja tyre, është si mendoni që ne çfarë duhet bëjmë ne në këtë rast? Ne po i gjykojmë, po dhe mendojmë, kemi bërë gjykimin tonë dhe mendojmë që ne duhet vazhdojmë përpara, mos shikojmë se kush diet karriget, po shikojmë se si ndërtohet Shqipëria. Mirë, zoti Klosi, po ju mbajtë për një argument të fundit, kemi një ndërprerje të shkurtër të detyrueshme. Ne jemi rikthyer në studio, jemi sërish me zotin Klosi dhe për një argument të fundit, duke ju referuar sërish punimeve parlamentare, një nga gjërat me të rëndësishme dhe ndoshta edhe me urgjencë për të bërë është edhe reforma zgjedhore. Kjo e fundit kur do të realizohet apo presim që të qetësohet salla parlamentit dhe opozita? Është e vërtet, është një nga detyrimet që ne kemi nga raportet së BE-Odirit. Natyrisht gjithmonë zgjedhjet në Shqipëri bëhen më mirë se sa një herë përpara, po gjithmonë ka gjëra për të përmirësuar edhe në fakt ka disa problematika që duhet zgjidhur nga raportet së BE-Odirit. Reforma bipartizane në reformën zgjedhore është shumë e rëndësishme sepse është një nga ato ligje të cilët Kushtetuta ka përcaktuar si kod, pra si kod i cili kërkon 84 vota në parlament, votë cilësuar, dhe kërkon një dakordsi të dyja krave politik, pra të ketë 84 vota në parlament, nuk mund të ketë në paktën si është shmenduar kur është realizuar Kushtetuta e Shqipërisë dhe logjika parlamentare të ketë një forcë politike, dhe vota është ajo që kërkohet konsensuale, por për të realizuar këtë reform, është logjika i kërkon që të ketë një komision bipartizan, një komision me të dyja krahat e politikës për të dhënë gjithë opinionet e tyre, për të ndërtuar një agjendë përbashkët dhe mundësisht një konsensus dhe kompromis që pastaj përthyet në votë në parlament, për të mbyllur disa problematika, të cilat natyrisht nuk është se e lën Shqipërinë pas zgjedhje, po përmirësojnë standardet e zgjedhjeve. Kështu që është edhe ky një nga debatet, ka qenë një debat në fakt absurd nga krau i partisë së djathtë ose opozitare, nga të treja degët e opozitës ose të katra degët që ka opozita në një parlament, se kush do ta drejtoj atë komision, bashkë drejtoj atë komision, po zihen, nuk kanë gjetur një konsensus, nuk kanë një listë aprovajsusësh, por ne jemi gjithmonë të gatshëm, ose BE-ja e kërkon, do të thonë partnerët ndërkombëtar e kërkojnë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar disa herë që të kemi në diskutim në këtë debat, Partia Socialiste ka marrë pjesë në gjitha tryezat, por siç e thash është një komision dhe një reformë që duhet bërë e dy palçë. Prandaj presim me shumë le të themi me shumë qetësi se vendimarrjen e partive të djatha për të përcaktuar se kush do tjetë përvajsus të tyre në këtë diskutim, dhe kanë në improvozim për të bërë. Po me sa duket, është e vështirë që të presim nga ata përgjigje për pytjet e OSB-Odirit dhe për pikat që kërkon për të zgjidhur, ka disa gjëra që duhen përcaktuar. Po prisit merët vesh
Berisha me bashkë? Po presim që të kenë të vinë përfaqësues të tyre në komision, që të bëhet quorum i komisionit dhe të filloj punë komisionit. Kjo është një nga absurdet, thash, sepse ata zihen se kush do të jetë bashkëkryetari, po në atë komision ka shumë pak rëndësi kush është bashkëkryetari, ka rëndësi anëtarët, t'japin një opinion e tyre. Komisioni nuk merr vendime të fundme, komisioni prezanton para parlamentit propozimet për sa i përket reformës, ndryshimit në kodit elektoral, dhe në këto kushte pra kërkohet që të ketë konsensus, por konsensus nuk është në komision, vendimarja nuk është komision, vendimarja është në parlament, pra vota e deputetëve përcakton rezultatin e votimit në parlament. Kështu që është një situatë absurde, por që tani po mësojmë me absurditetin e mungesës opozitës, spresonim shumë që të ketë një dritë në fund tunelit tyre, tuneli po bëhet gjithmonë më i gjatë, më i errët. Ne po presim, siç e thash, me qetësi dhe me atë çfarë na karakterizon, të qetë dhe pa humbur busullën, pa gjymuar të humburit në tunel, ne vazhdojmë të qeverisim, bëjmë reforma, të ecim përpara. Që do më thonë, kur do bëhet reforma zgjedhore? Reforma zgjedhore do të bëhet kur ata të vinë dhe të ulen në komisionin bipartizan, në rast se do duan të ketë një diskutim, por në rast se ne do të shikojmë që ata do mungojnë, do të përpiqemi që të thrasim ndërgjegjen e deputetëve për të votuar në parlament disa gjëra të rëndësishme për kodin elektoral, por që thash, është gjithkohon e shumë e nevojshme që këto amendamentet ligjit zgjedhor të diskutohen në komisionin bipartizan, të dalin si zgjedhje në komisionin bipartizan dhe mos jenë një vendimi një anshëm i forcës politike. Ne nuk i kemi votat në parlament për të votuar të vetëm kodin zgjedhor. Faleminderit që ishit në studio me mua. Faleminderit juve. Shohim të tjera zhvillime nga vendi. Entian Nikula ju ndoqë nga vrasësit me makinë për më tepër se 2 orë para ekzekutimit të tij, sipas hetimeve, mjeti i autorëve ishte nisur nga fushkuqja dhe ka dyshime se ekzekutorët janë ndihmuar edhe nga persona të tjerë që i kanë informuar mbi lëvizjet e shënjestrës. Entian Nikulaj u ndoqë për më shumë se 2 orë në për qytetin e Lezhës nga vrasësit e tij pas ditën e të shtunës, që lëvizin me një BMW të vjedhur. ABC News mëson se automjeti tip BMW ka dal nga zona e Fushkrujës dhe është nisur në drejtim të Lezhës, ndërsa ndjekje në objektivit e Entian Nikulaj, nga këqyrje e kamrave të sigurisë rezulton se e ka nisur rreth orës 18:30 minuta të datës 2 dhjetor. Grupi hetimor ka dyshime të forta që autorët janë ndihmuar nga disa persona të tjerë, të cilët kishin rolin e vëzhguesve. Pasi nga hapja kamrave të sigurisë, rezulton se mjeti tip BMW me të cilin lëviznin, mbante gjithmonë distancë për të mos u pikasur nga Entian Nikulaj. Për këtë arsye, policia dhe prokuroria po kryen verifikime për disa automjete. Rreth orës 9 të mbrëmjes, në vendin e quajtur Ura e Trenit, autorët kanë hapur zjarr mbi Entian Nikulajn. Sipas hetimeve, rezulton se ndaj tij kanë qelluar dy persona me Kalashnikov, një i ulur në sendiljen e parë të BMW-s, ndërsa tjetri u ulur pas ngjarjes, autorët u kthyen në drejtim të Fushkrujës, ndërsa makinën e dogjën në afërsi të Rinasit. 40 vjeçari nga të shtënat mori 7 plumba, ndërsa nuk mundi të mbijetoj, pavarësisht se u dërgua në spital me shenja jete. Hakmarrja është pista kryesore që po ndiqet për zbardhjen e kësaj ngjarje. Entian Nikulaj është djali i xhaxhait të Ardian Nikulajt, i cili u vra me 19 prill në Shëngjin. Për këtë vrasje është akuzuar si urdhëruese të Mont Haxhia, një pifisit Lekstakaj. Policia ka zbuluar në bazë në Fushkuqe, ku furnizoheshin me mjetet grupe kriminale. Policia ka vënë pranga pronarin e banesës, si janë sekuestruar 5 automjete dhe 4 palë targa të vjedhura në Shqipëri dhe në Kosovë, po ashtu edhe sasi lënde plasëse me fitil zjarë për cielës, veshje kamuflajji dhe sende të tjera të cilat shërbenin për kryerjen e krimeve. Kjo është shtëpi e veçuar në fshatin Gore të Fushkuqes, shërbente si bazë ku grupet kriminale furnizoheshin me makina, esende të tjera që i përdorin atentate. Në pranë nga u vu Alex Lulashi, pronari banesës,
40 vjeçari ishte prej disa kohësh në nënvëzhgim nga policia, pasi nga hetimet e kryera ka rezultuar se disa nga mjetet e përdorura në ngjarjet e fundit kriminale kishin lëvizur në atë zonë. Nga kontrollet në brendësi dhe përreth saj, janë gjetur një automjet tip Mazda me ndërhyrje dhe me dëmtime në struktur, për të pamundësuar përcaktimin e të dhënave të automjetit, 5 motomjete me fuqi të lartë motorike të dyshuar të vjedhur, 4 paltarga për automjete dhe motomjete të dyshuara të vjedhura në Vlorë, Tiranë dhe Kosovë, 400 gram lëndë eksplozive me fitil, zjar për cjellës e gatshme për shpërtim, kapuç si maska, doreza dhe skafanda motomjetesh, veshje për kamuflazh, si dhe një sër sendesh të tjera që do t'i shërbenin kryerjes së ngjarjeve të rënda kriminale. Ndaj lulashit janë ngritur 4 vepra penale, sigurimi kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, trafikimi mjeteve motorike, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe municionit dhe vjedhja, ndërsa punohet ende për arestimin e shtetasve që porosisnin këto mjete dhe atyre që ishin bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Zbulimi kësaj baze në Fushkuqe vjen vetëm pak ditë pas atentatit në Lezhë, ku mbeti vrar Entiani Kulaj. Burime nga grupi hetimit thanë se autorët erdhen nga Fushkruja dhe pas vrasjes u larguan po nga kjo zonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndihmuar policinë tonë kufitare me mjete logjistike. Zyrtari i parë i ambasadës amerikane në Tiranë dhe ministri Tauland Balla kanë theksuar si prioritet sigurinë kombëtare. Qeveria amerikane ka dhuruar pajisje teknike dhe teknologjike për policinë kufitare të Shqipërisë. Ministri Brendshëm Tauland Balla dhe ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë David Wisner ishin në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës për të parë nga afër instalimin e pajisjeve të reja që shërbejnë për kontrollet dhe mbikëqyrjen e kufirit. Ky bashkëpunim është sot në një, siç e tha zoti Wisner, në një tool të re, e cila vazhdon prej thuajse 32 vitesh. I ngarkuari me punë i SBA-s në Tiranë theksoi se siguria e Shqipërisë si aliate e NATO-s është edhe siguria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Puna e përditshme që bëni ju të gjithë për të luftuar migracionin e paligjshëm, krimin, drogat dhe sfidat për të ardhmen e Europës është thellësisht e vlerësuar. Sigurisht edhe nga miqtë tuaj në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, por gjithashtu edhe nga leadershipi ynë në Washington. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku tha se forcimi i sigurisë kombëtare është ndër prioritetet më të rëndësishme. Ne erdhëm në fund në abc.news.al, gjeni të tjera informacione, na ndiqni edhe në radio ABC në valët 105 FM. Në orën 18 vjen kolegu Arlindi Isa me special report.